Përshëndetje njerëz school, sot jemi në episodin e radhës numër 8 me profesor Albanin. Përshëndetje. Okej, okay, është pak serioz, po s'ka që. Jo, nuk është as pak serioz, sidomos në podcaste. Okej. Okay. Leksion sigurisht që po. Si kaloni? Mirë, pak i lodhur, por mirë që ndrojmë. Të falenderoj shumë që morë pjesë në podcastin tonë. Faleminderit juve që na ftuat me një formë. Dhe shpresoj t'ja kalojmë sa më mirë. Dhe profesor, shumë student thonë për ty që je një profesor cool, ama si e mban balancën mes autoritetit dhe të qenurit cool? Interesante, çfarë thon studentët? Kam pas kuriozitet ta di çfarë thon studentët kur e mendon. Megjithse ka ca që e shprehin, ka të tjerë që se shprehin. Si e mbaj balancën? Nuk është se kam menduar ndonjëherë me thënë drejtën të mbaj kështu një balancë, e di, përpiqem të thedh 3 këtej, 4 këtej, e di, bëj kështu peshore, por që kam një parim, kudo në jetë, jo vetëm në mësimdhënie, duhet ta trajtosh tjetrin fillimisht me ndershmëri dhe pastaj me respekt. Këtu mendoj se fillon të merr kuptim gjithçka. Sigurisht ne jemi qenje njerëzore, në një klasë jemi të dizajnuar të tillë, unë para jush, ju para meje. Unë duhet të flas më shumë, ju ndonjëherë më pak, dhe ana sjellte varësisht situatës, po tek e fundit ne jemi qenje njerëzore, do të thonë me emocione të plota. Do të thonë, vjen të qeshësh, edhe mund të qeshësh, nuk është hataja. Ama kur bëhet leksion. Kështu që kjo mendoj është, pra duhet thjesht të jesh më shumë si që je në përditshmëri, jo se të shpikësh në një mekanizëm ose në një identitet të ri. Megjithse jam, me një farë delikatese, të mos e lëshosh autoritetin. Po, është vërtet, është më mirë, se në një student të marrë në përkëmbë, dhe së është aq e këndshme. Ja, mos më merë kur do të në përkëmbë. Përveç, fitohet edhe me kohën, fitohet. Fitohet me kohën dhe më beso, fitohet edhe me përgatitje. Sepse studentët nuk janë kështu naiv, nuk janë naiv për te çdo lloj gjëje. Ju parasysh që studentët aty janë 30 mendje, ti je një. Po. Kështu që fitohet edhe me përgatitje patjetër. Po, si u ka lindur ideja apo dëshira për të bërë profesor? Ja. Domethënë si ishte rrugtimi yt? Unë do ta modeloj pyetjen. Si u gjende këtu? Thuaj. Si ndodh? Nuk kam pas ndonjë dëshirë, me thënë drejtën, në fillim fare, po them. Kështu në fillim. Nuk kam pas ndonjë dëshirë, dëshira ime e vetme dhe e përhershme ka qenë, dhe siç e kam thënë në shumë vende, të jem shkrimtar, jo të jem profesor. Po mbasi mbaron studimet, ti gjendesh një situatë, duhet patjetër të gjesh një punë. Dhe fati im ka qenë që mu ofrua, do të thonë se kam kërkuar si të tillë. Mu ofrua, për shembull që ne kemi nevojë për një vend, tu do hapet një thirrje dhe i mund të aplikosh. Dhe unë aplikova, dhe pastaj këtu me morën, sigurisht me njifnin, me këshin patur student. Dhe, të jemi sinqert, kam fillu të shqioj ndërkohë, pra ta dua ndërkohë, jo në fillim. Pa. Për shembull, është një lloj si çdo lloj dashurie tjetër, pra nuk mund ta duash dikë ose diçka pa e njohur. Pa. Dhe kjo faza e njohjes ka qenë kështu. Pastaj bëhet më komplekse rrugës, për shembull, që ti të tregosh të tjerëve, t'u japësh të tjerëve gjërat që di, duhet fillimisht të dish vetë. Duhet të kërkosh më shumë vetë, që të mos fliqesh para studentëve, se ndodh ndonjëherë dhe fliqesh. Kjo në fakt është shumë interesante, sepse tashmë të gjithë kanë aksesin në dije. Për shembull, gjithçka që unë mund t'ju them, ju mund ta bëni check. Ndërkohë që unë flas me Google-im, nuk kujtim se çfarë, me gjërat e natyrës, dhe ti duhet të përgatitesh. Kjo e bën të bukur, pra se ti mëson gjatë gjithë kohës. Tjetër, ti je me një atmosferë të rinjsh që ti japin energji kryesisht pozitive, ndonjëherë dhe negative, po s'ka gjë. Është pjesë e punës. Kjo e bën të bukur dhe sidomos pastaj vjen e shndrohet në një farë misioni dhe kur ti shef që po kontribon në një brez, do të thonë kjo gjë më e mirë që mund të bëjë njeriu për sa jeton. E kuptoj. Po a mendon, duke qenë se ju jeni shkrimtar,
A mendon se pjesa profesionit që jeni profesor ndërkohë, ju pengon paksa në shkrimet që mund të bëni apo profesionit më pengon shumë. Tjetër? Më pengon. Me të vërtet. Më pengon shumë, sepse, për shembull, ti shkon në shtëpi mbasi mbaron këtë ditën e lodhshme, dhe ndërkohë që mund të mendosh për për një gjë të shkruash ose ku diun se çfarë të bësh një lloj aktiviteti tjetër, ti do mendosh si do të bëj për shembull nesër leksioni, si mund ta bëj pak më ndryshe. Ose të pengon në përgatitje. Për shembull, ndërkohë që shumë mirë ti mund të lexosh diçka që ke qejf, shumë mirë ti mund të lexosh ose mund të shkruash diçka që ti do të shkruash, por ndërkohë duhet të lexosh një paper, duhet të qëndrosh i përditësuar me ndodhit. Dhe ki parasysh disa lëndë për shembull që janë lëvizin pak më shpejt, për shembull siç është multimedia. Për shembull linjë teknologjie re çdo ditë dhe ti duhet së paku ti jesh në dieni për disa gjëra që ndodhin, ato gjërat më kryesore. Të pengon me thënë drejtën, po nga ana tjetër dhe të ndihmon. Donë të ndihmon, sepse un këtë lloj pune mendoj ta shoh kështu si marrëdhënie, pra ndonjëherë edhe marr për studentëve, nuk është vetëm jap, me qenë të sinqert. Dhe më ndihmojnë, pra në ndonjë ide, sigurisht e transformuar në një gjë krejt ndryshe, po prapë të ndihmon. E kuptoj. Tani të kalojmë pak nga një anë tjetër larg kësaj bisede që ja ta shohim ku do shkojmë. A mund të na tregosh një histori për të qeshur me një ose disa nga studentët e tu? Për të qeshur? Që ke qeshur shumë, po shumë. Ose që ka qenë humoristike dhe ti e mba mend shumë mirë. Shiko, nuk e di, mund të përmend emrin e studentësh. Mund apo s'mund të përmend? Nuk, jo, s'po e bëj pyetje, thjesht po e mendoj me vete. Ah, okay. Nuk e di, mund të përmend. Për shembull, është një studente që vjen nga jashtë dhe është në departamentin ton, që ka probleme me shqipen. Okay. Është studente shumë e mirë, por që ka probleme me shqipen. Ajo më bën të qesh herë mas herë. Domthonë, rëndom më bën të qesh. Nuk e di, a kam një situatë që ta mbaj mend fiks. Por qytetërisht mu më ndodhin shpesh. Domthonë, ndodhin aq shpesh sa nuk e di. Se mos ngjan kështu sikur ne i bëjmë orët gallat, ë? Po jo. Jo, ti e di. Jo, e di shumë mirë, jo. Nuk i bëjmë gallat, sidomos shkrimin akademik. Jo. Shiko, shkrimin akademik do ishte më mirë sikur të bëhesh ndar mendoj unë. Dalën pak jashtë teme, po. Mundet, nuk e di, duhet parë. Por që mesa di do ta bëj do unifikohet në të dy vitet e treta do e bëjmë bashkë, sot e ketë më kështu përzirje. Po pra, është më mirë. Ashtu do jetë më mirë. Kam pastaj kam situata absurde. Jo vetëm kam situata për shembull me studentë që tentojnë të kopjojnë në provim. Kështu ka, kështu. Këtu pastaj më vjen të qesh, do të thonë sepse është e çuditshme, studentët mendojnë që nuk i shef askush. Po duket qartë, do të thonë një student. Dhe për më tepër nuk jam një 70 vjeçar. Shumë i ri. Kush dhe... klasë ka tentuar më shumë të kopjojnë në gjithë historinë? Nuk e di a kam kështu. Nuk e di a e veçoj dot, po shoh disa që përpiqen, edhe unë në intimitet e sipër shkoj dhe nuk i lë. Nuk i bëj publik kështu në këtë agresivitetin ditë për jashtë. Edhe unë kam qenë student. Por që nuk e di, kthehem atje në fillim, ku thash që raporti më i mirë është ndershmëria, secili të bëj atë që di më mirë. Imaginoni për shembull çfarë mund ndodhet në një orë leksioni ose në një lëndë që një profesor shtiret gjithkohës. Domthonë pra bën sikur. Po. Dhe në atë çast mund të shndrohemi në situatën e sigurit, domthonë. Pra studenti bën me gjasme sikur mëson, profesori bën me gjasme sikur shpjegon. Studenti bën me gjasme sikur e bëri provimin mirë dhe marrim në fund një dije me gjasme dhe kjo është të përpiqen të mos më ndodh. Po e kuptoj dhe un ndaj po të njëjtin mendim se duke qenë se jemi në universitet, nuk mendoj se është aq e mirë që marrëdhënia profesor ose zysh student duhet të jetë aq e shtirur dhe të shtirësh dhe të bindesh veten tënde se ke kryer detyrën si profesor.
ose si student, se un teknikisht un kam ardhur që të marr nga pedagogët, nga lëndët, edhe ato dije ti akumuloj dhe të filloj të krijoj diçka për veten time. Dhe një gjë e shtirë nuk zgjat shumë. A e di çfarë përpiqem t'ju them studentëve? Jam plotësisht dakord, po çfarë përpiqem t'ju them? Ka disa për shembull që mërziten në një provim kur s'dalin mirë. Është e pritshme, është normale, por s'do të pa për shembull si fatale. Një provim nuk është me të vërtet një instrument matës thellësisht i dijeve tuaja. Okej? Dhe çfarë përpiqem të them me këtë? Nuk po them që nuk është instrument i duhur, po them është një thjesht një instrument fotografik. S'di nëse e kupton. Po pa Thjesht e bën një kuptoj. fotografi të qastit. Deri në këtë fazë të studimeve të lëndës, çfarë di deri tani? Dhe kjo është një thjesht një fotografi. Një fotografi në të cilën ti mund mos kesh dalë duke qeshur. Ama do të thotë që ti je një njerëz i tmerrshëm. Po, po, është. Kjo është metafora, nëse Po, mund ta edhe themi. kjo është ide e mirë faktikisht, është. Megjithëse siç e dinë, këtu kemi disa mundësi që mund përmirësosh më vonë, domethënë një provim nuk është hataj, e di? Po. Po, është, po, pastaj kur kalon shumë kohë dhe i harron edhe do marrësh më të keq, e kupton, se studentët tani kur s'po mësojnë gjithë vitin, do mësojnë 3 muajt e verës, është pak shumë. Po të qëtë me kjo është mekanizmi, më përderisa nuk kemi një mekanizm tjetër, do veprojmë. Profesor, cila është pyetja më idiote që të kam bërë në mësim studentët, ose përgjigja më gallat që ke marrë në test ose në provim? Interesant. Shiko, ka disa terminologji përgjigjesh. Janë disa përgjigje shumë interesante. Kur ti i kërkojnë studentit të shkruaj, të rendiz diçka, të analizoj diçka, edhe a e shkruan dhe në fund e fut në klapa. Nuk jam shumë i sigurt. E kupton? Dhe i komentojmë pastaj kur kthehemi javës tjetër, unë ju them që unë njoftoj të shkruani për gjëra të sigurta, jo për gjëra të Po pasigurta. pasigurta. Pra, si sta më përpara, provimi është një mekanizëm, një instrument për të fotografuar, okay? Nuk është një instrument inteligjencë artificiale për të ndërtuar një fotografi kështu nga hiçi, e di? Çuditërisht po më kujtohen, ka raste kur do më kujtohen. Më janë kujtuar disa herë, disa kështu, po themon, situata komike, cilat mund t'i diskutoj me ndonjë, por që për momentin nuk po më vjen, dhe sinqerisht nuk po më vjen. Mos mendoni se po bëj kështu si i mirë, kështu. Okej, okay, s'ka që se ne do vazhdojmë me pyetjet, po në qoftë se të Okej, kujtohet, okej. mund ta themi. Profesor, a ke bërë ndonjëherë një poezi ose shkrim frymëzuar nga studentët e tu? Po. Vërtet. Po. Mund na shpjegosh pak? Kam disa poezi, por nuk janë thellësisht për studentët. Kam disa poezi me disa personazhe. Për shembull, studentët, duke qenë si janë njerëz, dhe gjë më normale, janë edhe personazhe në vetvete, secili me personazh se tjetri. Dhe në një herë mund të kem vjedh diku diçka. Dhe sigurisht thash janë disa poezi, të mos gaboj 2-3, po unë nuk po i them sepse s'duhet thënë. Nuk dekonspirohet. Dhe një gazetari nuk nxirret burim, jo. Nuk tek, nuk Okej, godet. nuk është se po të kërkojmë që të thuash, po thjesht Po, po, për çfarë ka të po. bëj në fjalë ajo çfarë ju keni shkruar për studentët. Për shembull për moshën, që është një moshë pa qartë, është një moshë kështu, po themon vendimtare për jetën. Gjithë cilën studentët të kuptojnë kur janë më student. Kjo është ekuacioni E kuptoj. nuk e di, më i vështirë. Kjo është Duke që një është një pak i ndërto. vështirë, Është i ndoshta. vështirë sepse mbasi të mos jesh më student, do doje të kthesh edhe një herë. Dhe mundësia, okay, sigurisht është mundësia për herë për qenë student, po mundësia për të njëjtën gjë nuk është më. Dhe ti ngjelesh kështu, domethënë, si më iku dhe këtë e vërej sidomos te 8 vitit tretë. Që sapo mbaron tani për shembull dhe fillojnë edhe dikush i mërzitur, dikush shumë, po mund të kisha bërë dhe më pak, mund të kisha bërë dhe më mirë. Po, fillojnë dhe pastaj i bien pishmanit. Po. E po, koha të ikën ndonjëherë dhe të ta kapësh moment.
Nejse, profesor, nëse studentës e tu do të vinin një emër superheroj, cili do ishit përveç shejtanit të shkrymi akademik? Oh. Që është më në bërë si shejtan, audiencë të ashtu? Jo, jo, jo. Si djalush, më dhe thush. Jo si shejtan, të zinë janë këshu, ha? Jo. Nuk e di, ju jam i bindur që dini emra. Që mund të kemë thënë lartë poshtë. Po... Duke që se jam një njeri që më pëlqenjë shumë të temat, nuk kam gjuar gjë për ju, pranda ju fëta. Unë fakt nuk do doja të kisha një emër të tillë. Okej, okay, më pëlqen. Po sigurisht, studentët kanë kreativitetin e tyre. Jo çuditërisht, po normalisht më lidhin për herë me librat, për herë me njerëz për shembull që kanë syze. Nuk e di pse është ky perceptimi që njerëzit që kanë syze lexojnë, megjithatë më lidhin me syzet. Këta që bëjnë meme për shembull, janë ca faqe meme që kanë qarkulluar ndër vite, më lidhin me librat, më lidhin me faktin që jam nga Dibra. Dhe ku ka meme me dialekt Dibran, përpiqen ta ribëjnë, ta rimodelojnë. Gjëra që janë bukura tek e fundit. Këta të shkrimit akademik mund të më konsiderojnë të çmendur. Këtë janë të pa kuptushëm, absurd, sepse ndoshta një pjesë mund të mendojnë që na duhet në kjo gjatë jetës. Ashtu ka menduar dhe unë, me të drejtën. Por që ti e kupton mrapa se është shumë e rëndësishme. Dhe sigurisht, një pjesë të mirë të gjërave i kuptojnë me vonesë. Po, po. Cila ka qenë situata më e vështirë për ju? Si me studentët ose ndoshta edhe në profesionin tuaj, që ka qenë një periudhë shumë e vështirë? Në një situatë periudha më e vështirë ka qenë periudha në pandemi. Mm-hmm. Periudha në pandemi, sepse unë jam besnik i të qenit ball për ball. Unë mendoj që gjërat më së miri zgjidhen ball për ball, mësohen ball për ball, dhe jam besnik i një, zgjidh ta them, nuk është teori kjo, po është një pohimi për shembull, që është i tillë, sa më e gjatë të jetë përvoja është njëkohësisht dhe aq më e thellë. Në çfarë rrafshi? Nëse ne për shembull sa më gjatë jetë kjo bisedë. Nëse kjo bisedë do jetë për shembull kjo bisedë që po bëjmë ne do jetë 5 minuta, do jetë sigurisht një bisedë e cekët. Nëse kjo bisedë do jetë po them 30 minuta, sigurisht që është shumë më e thellë. Dhe përpasoj gjendja kur ishim online, unë nuk e kisha nën kontroll klasën. Me çfarë sensi? Unë nuk i shihja studentët. Edhe pse ju i ftoja të hapnin kamera, disa i hapnin, disa jo. Edhe pse ti u vije kusht, disa do t'i hapnin, prap disa jo. Dhe po t'i hapnin gjithë, ti si kishte gjithë në ekran. Mm-hmm. Okay? Dhe kjo e bën të vështirë situatën. Ti nuk i ke përballë dhe të komunikosh thellësisht me ta dhe të ndash me të vërtet atë që ne quajmë dije. Kjo ka qenë situatë vështirë. Ka qenë në këtë rrafsh e vështirë, ka qenë një rrafsh tjetër që ti rrije 8 orë përpara kompjuterit. Po. Dhe kjo është e lodhshme fizikisht, e lodhshme për sytë, e lodhshme për trupin. Po, për ne që kemi syze, edhe pse ata nuk na shohin, ata që do dëgjojnë. Po, fix. Por që ne na njohin dhe i dinë që kemi syze. Dhe në fund, ka qenë më kur të mbrosh diplomat online. Nuk e di. Si ta mbrosh diplomën online? Me prezanton online, si një lloj. Është pa emocion, unë e di. Pa emocion është, por që këto ishin kushtet. Dhe më fal tani, shto këtu gjithë ato situatë depresive që mbi zotronte. Mhm. Për shembull, depresive në familje, jo punët e shëndetit, jo ku diun se çfarë, depresive në qarkullim, dhe çfarë mbetet që të lutesh, inshallah s'vjen kurr më. Ajo lloj situate. Edhe pse disa thonë që shërbeju për meditime, për kujtim se çfarë, po jo. Jo, shërbeju edhe për çmenduri. Po, për çmenduri. Shpresoj mos vi kurr. Ajo ka qenë po nëse flasim për të, nëse mund ta quajmë kështu karrierë, kjo ka qenë periudha e vështirë. Pastaj pjesa tjetër, ti jemi sinqert, e shijoj. E kuptoj. Prej që këtani, se së po më vjena, se më dhe jam shumë e lodhur në djesë.
Okay. Profesor, çfarë mendimi keni në lidhje me librat fizik që ne kemi parë në universitetet shtetëror, që librat janë fizik, dhe librat që për shembull universiteti ynë ose universitetet private zakonisht i kanë digital. Çfarë mendimi ke dhe se si studentët ndikohen nga mësimdhënia mbi Nëpërmjet këtyre, nëpërmjet këtyre dy formateve. formateve? Nuk e di fiks, unë kam lexuar për të gjëra, shumë. Dhe është debat i madh. Ka avantazhe dhe disavantazhe për secilën prej tyre. Mbi disa, për shembull, eksperimente që janë bërë, njerëzit që lexojnë në fletë mbajnë mend më shumë. Pra, mbajnë mend më shumë nga ajo çfarë kanë lexuar. Nuk e di arsyet, o nuk i di arsyet e vërteta, ndoshta duhet bërë studime të tjera, mund t'i bëjmë ne për shembull. Po, nga ana tjetër, për të lexosh në këto që ne i quajmë pajisje digjitale, të lejon ta lexosh kudo, kurdo, ku diun se çfarë ta lexosh, jo vetëm ta lexosh, por ta dëgjosh, e di me gjitha këto mjete, infrastrukturë, kështu, inteligjencë artificiale. Gjë e cila pra për mendimin tim nuk është keq. Pra mjafton, kemi parasysh që ajo që ne lexojmë nga pikpamja semiotike dhe janë shenja, okay? Dhe nuk ka rëndësi se ku ti i merr ato shenja. Rëndësia që ato shenja të ngjallin ty atë përfitim, atë kuptim, dhe ti ta rrokësh kuptimin. Dhe nëse truri e rrok kuptimin, pa rëndësi ka se ku e rrok. A, kush është pastaj, po themi, ku ndahet, ose ku unë ndahem, është te gjatësia. Si që thash më përpara, sa më e gjatë përvoja, aq më thelbësore është dia, sa më e shkurt përvoja, aq më e cekët është. Në çfarë kuptimi? Për shembull, nuk jam partizan i reduktimit të teksteve. Përmbledhja është masakra që mund t'i ndodhë trurit. Masakra e madhe të përmbledhësh. Siç e vini re, unionista materiale me nga 20 27, 29 duket është një për një leksion. Okej? Okay? Që për mendimin tim është krejt normale. Për mendimin tim është krejt normale. Një student duhet në patjetër të lexojë 100 faqe në javë. Marrë Për dhe ju shëndjenës. Është e frikshme, unë e di, po duhet të lexosh 100 faqe në javë. E marrë dhesh. Unë i lexoj në një mbasdite. Kur lexoj kështu letërsi dhe punë. Pra, është krejt normale. Edhe unë ndaj të njëjtin mendim se faktikisht personalisht. Shihet si do thonë ata kur ta dëgjoj. Wow, si po jam bani son profesori. Jo, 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 jo. Un po. Jo, ta them sinqerisht sepse jam student e vet dhe nga që një periudhë të gjatë kohore deri në gjimnaz unë jam mësuar që ta kem librin, të mësojnë libër, të studiojnë libër. Dhe kur kam ardhur në universitet që nuk ekzistonte libri, thjesht ishin çdo gjë digjitale dhe pedagogët të ndihmonin që të sillni me PDF, whatever, thjesht i kishe. Jam kam tentuar shumë herë që të ripara ekranit dhe të lexoj dhe nuk fiksoja dot gjë. Më ishte gjë më e bezdisëse në botë që unë të lexoj informacionin A di kush është në idealja? mënyrë Idealja digjitale. për shembull është të lexosh thjesht në një Kindle. Të tjerat janë masakër. Pse janë masakër? Për shembull, më thuaj ku mund të lexosh? Në një laptop, në një telefon apo një tablet. Ja gjithë kohës i do shqetësohesh me mesazhe WhatsApp-i, Snapchat-i, njoftime TikTok-u, dhe gjatë gjithë kohës ti i ke aty. Pra është e pasugjerueshme që ti mbash pranë kur po studion. Po. Le më që të studosh në to. Dhe gjitha njoftimet të kalojnë përballë. Edhe është përqendruese. Është përqendruese dhe është e parehatshme. Po, u mendoj më mirë që informacionet që janë më të shkurtra ose lajmet flash që ne lexojmë news, e çdo gjë tjetër mund ta lexojmë në laptop ose në telefon. Po fakti që është një kohë gjatë që duhet të studiosh, duhet të trajtosh një temë apo të mësosh disa gjëra që të duhen në jetë, është më mirë që të lexosh në libër, sepse është ajo marrëdhënia student-libër është më e mirë se sa një gjë digjitale. Por shiko, shive tani çfarë ka. Kemi dy fjalë. Një studim dhe dy lexim. Po. Të cilat janë fjalë të ngjashme, por jo të njëjta. Po. Ndryshe është të lexosh, ndryshe është të studiosh. Po. Leximi është, nëse mund ta themi kështu, linear, pra ti ulesh dhe lexon nga faqe në faqe dhe mbaron.
studimi është tjetër gjë. Pra ti lexon dhe ku has në një vend që ti e ke vështirë ta kuptosh, në një term që e ke vështirë ta kuptosh, futesh diku dhe kërkon. Okej? Okay? Ose ti lexon dhe gjërat kryesore, elementare, thelbësore, gjërat që janë me renditje, me nënrenditje, ti shënon për t'i mbajtur mend. Pra është komplet ndryshe të lexosh, ndryshe është të studiosh. Kështu që nga kjo pikpamje, një pajisje elektronike të ndihmon në studim. Okej? Okay? Uh-huh. Pra ti ndeshesh me një gjë, me një fjalë, ku diun, një term të ri dhe ti mund ta kërkosh në Google, në ku diun të pyesësh këto gjërat që i dini ju më mirë, ato që të përgjigjen tak tak. Nga ana tjetër, me një libër limitohesh. E kupton? Pra kanë avantazhe dhe disavantazhe dhe është vështirë t'ia sugjerosh dikujt njërin dhe ti thosh që s'bën tjetra. Kështu që për mua më rëndësi është që thjesht, më thënë, të mos shkoj dëm situata ose koha. Pastaj pa rëndësi ka se me cilën. Më erdhi një pyetje tani në moment kështu shumë shpejt, raket fare. Okej. Okay. ChatGPT-ja. Po. Është një temë shumë e gjerë dhe shumë e hapur. A mendon se kjo do të ndikojë në nivelin e studentëve përdorimin po. E saj? Ta dyshim që po. Se kjo temë u trajtua pak edhe në podcastin e më parshëm me mm-hmm. Zyshanën. Dhe un kam një pyetje për ty. Duke qenë se ky niveli i studentëve do bjerë dhe fillon pastaj çdo gjë merret me anë të ChatGPT-s, a do arrij studenti që atë çfarë ka studiuar apo ka marr, do e ketë në mendje ose do ta fiksoj? Ja, se po mendoj se si mund ta bëjmë të thjeshtë këtë. Unë do të bëj një pyetje, pra do përgjigjem me kundrapyetje. Nëse ty të detyrohet, pra të detyrojnë në të mbash një pistolet. Po. Dhe du të mbash gjithë jetën. Pyetja ime është, ku do e qosh? Pse do e përdorësh? Do ta fsheh edhe nuk do e përdor kur. Do e përdorësh kur? Po nëse do të jetë detyruar ta përdorësh, në çfarë rastesh do e përdorësh? Çfarë pyetje? Po, thjesht përpiqet të mendosh, pse përdoret një armë? Për sigurin ndoshta? Okej, okay, për vetë mbrojtje? Vetë mbrojtje, po. Kaq, nuk mendoj okay, se mund ta përdor për çdo gjë tjetër. Në rregull. Po potencialisht për çfarë mund të përdoret? Për të vrarë njerëz të pafajshëm, për të bërë keq dikujt, për të vjedhur, për të grabitur diçka. Çfarë gjëje? Eksaktësisht është kështu. Me inteligjencë artificiale dhe eksaktësisht me ChatGPT. Për çfarë do ta përdorësh? Un personalisht. Pra, shtrojmë pyetje retorike, për shkak për çfarë do ta përdor një student? Për ta ndihmuar apo për të mashtruar? Apo për të gënjur veten? Po. Ë? Apo për të bërë check informacion. Apo për ku diun se çfarë. Pra, një njeri në thelb, po themon pozitiv, i mirë, dhe i mirë në raport me tjetrin, po me veten, njëri që e do veten, do e përdor për mirë. Një që nuk e di as a e do veten apo jo, do e përdor çfarë ti ndodh, çfarë ti jap. A mendoni se janë shumë ndërgjegja këtu sa studentët? Po. Janë të ndërgjeshëm dhe se sa e duan ata originalitetin. Nuk është tamam originalitet, shi vetëm çfarë ndodh. Po, unë mendoj që është originalitet, sepse unë si Klejt mendoj që një detyrë që unë e bëj original sipas mendimit tim dhe ideve të mia, aty ku bazohem. Ndërkohë kur e merr ti të gatshme nga ChatGPT-ja, nuk është ajo originale si ty, thjesht është e merr shabllonë, futet aty dhe kaq, prezantoje. Nuk është originale. Para se t'ia përgjigjet do lutem që njerëzit mos bezdisen me koklavitin e kësaj bisede. Shiko tani çfarë ndodh. Në një jo më kot një klas ose një auditor ose një ku diun se çfarë sallë është e tillë. Pra, është e tillë sepse dija në perspektivën time merret duke u negociuar, duke u diskutuar me njëri tjetrin, duke dhënë perspektiva. Dhe si e tillë studenti vendoset në një herë për balë disa vështirësive që truri i ti i gjendur në një, po themu në sforco, në një nështë presion që e një si doni, ju i dini më mirë të terma, se kur vjen deadline-i, të gjeneroj ide. Kupton? Të gjeneroj ide dhe këto ide ti ndaj në klasë dhe të tjere t'ja kundrështojnë, që gjenerojnë ca ide më të mira, më ndryshe, dhe kështu ndërtohet gjithë ajo
që quhet metodologji mësim-dhënie dhe mësim-ndhënie. Çfarë ndodh? Gjithë këtë gjë mund gjaje pak tradicional, po s'kam çfarë bëj, më kshu mendoj. Gjithë kjo gjë ja shprishet. Sepse nëse ti vjen me një punim të bër nga dikush tjetër, nga diçka tjetër, dhe s'e ke bër vet, pra ti nuk ke më dije që ta negociosh. Nuk ke më dije që ta përballesh me të tjerët. Dhe imagjino nëse vin për shembull gjithë studentët me një punim të tillë. Dhe çfarë negociojmë? Ne negociojmë ChatGPT-n me ChatGPT-n me ChatGPT-n tjetër, me ChatGPT-n tjetër, po? Dhe kjo është frika më e madhe. Për shembull, ka vende që e kanë ndalu përdorimin në universitete. Mirë kanë bër. Për shembull në Paris. Në disa vende nordike kanë ndalu fare, domethënë përdorimin e ChatGPT-s nëpër IP të shkollave. Okej? Okay? Nuk e di tani a është gjë më e mirë ndalimi, domethënë prapse prap ka dilema të mëdha, megjithëse kjo është një ardhmë që mbetet për tu parë, domethënë është sfidë për gjithë. Por që kthehem edhe një herë atje, megjithëse kjo është utopi, tua kërkosh studentëve të mundë ndershmëria dhe sigurisht te kontrolli i asaj që ti ndan. Prandaj është një profesor aty për të bërë pyetje shtesë. Po. Si mendoni? Ja, është mirë se do të justifikosh atë që ti bën tërkohës. Tek shkrimi akademik, më mirë studentët e vitit të tretë për gazetari apo studentët e vitit të dytë për marketing? To ka serbe apo to ka shqiptare? Ju doni patjetër përgjigje? Po. Jo, si jam përgjigje kështu. Shikoj, unë ju thash mendim që jam profesional. Unë kam të qartë, po ju s'dua them. Mirë, ne mund ta hajmë sonë, më sonë. Keni gjithë drejtën tuaj ta bëni. Po të mos më vini fjalë që si kam thënë. Jo. Ta citoni me burim. S'ka që s'te kemi parë në klasë dhe besoj se e kuptojmë mjaftuar shumë. Unë jam kundër atyre që nuk besojnë në këto breza. Nuk besoj shumë në këto breza. Pavarësisht se kam të idenë që nuk lexohet, e di kështu gjërash që i diskutojmë shumë herë. Por që mendoj që është një brez i kohës të ke fundit. E di, është sigurisht nuk është një brez që merret me ato gjëra që jemi marrë ne, po merret me gjëra të kohës. Dhe truri ynë po përshtatet gjatë gjithë kohës me gjëra që ndodhin gjatë kohës. Kështu që ku ndjeni veten më mirë, tek semiotika, shkrimi akademik apo multimedia? Nuk e di lëndët e tjera si çfarë jeni, por ku ndjen veten më mirë? Po, ku ndjen veten më mirë? Interesante. Si kam menduar ndonjëherë se ku ndjen veten më mirë? Më lindi krejt pa pritur. Pyetje e vështirë. Pyetje që lindi kështu pram me pyetje të vështira. Shiko. Semiotika më befason vazhdimisht. Edhe neve na befason. Më befason. Po nuk besoj për mirë. Normal që jo. Profesora ime mos e shikoj se profesora ime. Për shembull, un dashuroj një lëndë tjetër që jemi në semestrin e dytë, që është audiencat. Do bëjmë ne vetë? Ju do bëni, po vitin tjetër. Vitin tjetër. Sigurisht multimedia është një fushë shumë e bukur, shumë dinamike. Është editimi audio dhe video. Është shumë e bukur. Po dhe shkrimi, se është gjëja që bëjmë së shumti, domethënë. Nuk e di, e gjej veten kështu, në një katërkëndësh. Në mesin e atij katërkëndshi. Po pyetje të vështira, më ke bërë dy pyetje të vështira rresht. Interesant. Pak nga të gjitha pas keni qenë profesor, do të thon pak në semiotik, pak në shkrim akademik, do të thon. Shiko, vetëm shkrimi akademik është pak larg këtyre që po diskutojmë. Pse ju jeni vetë shkrimtar? Po patjetër, është pak larg ti trekënd, ti katërkëndëshi. Sepse ki parasysh për shembull një produkt multimedial, patjetër që do i përçohet një audiencë. Dhe kjo duhet mirë menduar. Nga ana tjetër, editimi dhe audio dhe video padyshim që kërkojnë një njohje të audiencës, dhe sidomos të zhanrit cilin ti po prodhon ose po editon. Pastaj fusha audiencës është një histori më vete. Që do thot për shembull të merresh me audiencën, do thot merresh me njerëzit. Pra të mendosh njerëzit, të mendosh se si mendojnë njerëzit, se çfarë kërkojnë, duan, çfarë lexojnë njerëzit. Edhe kjo është për herë e bukur.
Pastaj shkrimi akademik është thash është pak më larg këtyre, po përderisa ti je në këtë fushë, përderisa je akademik, çdo akademik, nuk e di nëse ju e dini, e ka detyrim të merret me shkrim akademik. E ka detyrim ligjor që të shkruaj paper, që të botoj. Pra e ka detyrim të bëj një tezë masteri kur është student, të bëj doktoraturë dhe gjëra të kësaj natyre, të cilat dashi pa dashi shkojnë me shkrimin akademik. Po duan, duan. Dhe dëshira ka qenë e tillë, duke qenë se unë merrem me shkrim, të jap këtë. Dhe e shijoj dhe atë. Pavarësisht se ju e di që se shijoni. Jo, jo, mua më pëlqen faktikisht, pëlqen sepse është në të mirën time fundja fare. Do më hyn punë edhe nuk është se e shoh të vështirë, e shoh shumë të vështirë, sepse duhet të rri shumë e ftohtë, siç na keni mësuar që në fillim duhet ta shohësh nga larg, por që në të njëjtën kohë është edhe shumë interesante sepse po bëj atë që unë dua të trajtoj si temë, nuk është se kam diçka me detyrim. Por atë na i vlersoni ato projektet për mirë dhe a janë të vërteta fjalët që do na nxini kur të dalim aty para? Varet kush i thot fjalët. Po nëse ju i keni marrë fjalët nga burime kështu objektive, edhe mund. Por që siç e dini dhe siç e kemi diskutuar disa herë, unë jam këtu vetëm për ta përmirësuar jetën tuaj trevjeçare, jo për ta përkeqësuar. Gjithçka është mit. Domethënë kjo është një lajm që ne mos të trembemi kur dalim aty para. Ju duhet kur dilni para mos u trembni, ju duhet të trembeni çdo javë, çdo ditë. Duhet të trembeni. Jo në kuptimin e frikës, po në kuptimin e përgjegjësisë. Duhet për shembull të japësh më të mirë atë që di. Të merresh me të. Gjërat asnjëherë nuk bëhen vetvetiu. Gjërat pavarësisht të memeve që ju postoni lart dhe poshtë, nuk mund bëhen shpejt. Okej. Okay? Dhe sidomos në shkrim akademik nuk mund bëhet shpejt. Gjërat e shpejta e kanë efektin e shpejt dhe siç e dini e kanë historinë e shkurtër. Po, shumë e vërtet. Jo, kam qenë në gjithë bisedën kam qenë shumë pro profesorit dhe mos pa merri kështu sikur po jam shumë dakord vetëm për të bërë si e mirë kot, sepse ju e dini që unë jap mendimin tim pa filtra. Profesor, edhe një pyetje e fundit dhe do ta mbyllim. Po. A mendon se ne duhet ta vazhdojmë këtë projekt, mini projekt që kemi, domethënë student pa filtra si faqe, po edhe podcastin, dhe a mendon se duhet ndryshojmë diçka? Unë mendoj që ju duhet ta vazhdoni më patjetër dhe më besoni në aspektin social të universitetit. Unë mendoj që kjo ka qenë një ndër gjërat më të bukura që ka ndodhur dhe ju përgëzoj shumë. Ju kam pak zilice, ma keni marrë në kthes. E dini ju, këtë temë kemi diskutuar. Por që nuk ju kam zili. Bëj shaka. Duhet ta vazhdoni. A di pse duhet ta vazhdoni? Për ambicie personale. Okej. Okay? Secili duhet të ketë një ambicie të vetë. Një gjë që e ka nisë me pasion, nuk duhet ta lërë kështu vetvetiu. Okej? Okay? Pra nëse keni pasion duhet ta vazhdoni. Nëse s'keni pasion mos e vazhdoni. Kjo është e para. Mendoj që gjëja më e mirë që mund të bëj një student pas leksionit është të merret me një gjë. Për shembull, unë kam shumë zot njerëz që s'merren me gjë. Okej? Okay? Ti ngacmojm pak çunat jashtë, për shembull, që luajn letra. Okej. Mund t'i ngacmojm apo jo? Po. Nëse ata e dinë që unë se kam me të keq. Dhe nuk jam kundra të luajtrit letra. Por që shumë mirë mund të bashkohen në një gjë. Dhe mbasi mbaron gjëja, për shembull episodi, mbasi mbaron sezoni, ti ke lënë gjurmë diku. Kemi parasysh për shembull njeriu nuk mund të jetojë vetëm me të tashmen ose vetëm për të tashmen. Njeriu duhet të jetojë në një farë sensi edhe për të ardhmen dhe për të shkuarën. Ja të përpiqem ta shpjegoj dhe nuk e di nëse kemi kaluar me kohën, po nuk mund të jetojë vetëm me të tashmen. Dhe si të tillë për shembull ju bëni të podcast. Dhe të tashmen për shembull e kaloni ndryshe nga të tjerët. Okej, okay? Të çastin e po flasim. Ti, Majlinda, kush është pjesë e grupit. Dhe si të tillë ju lini disa gjurmë në të shkuarën. Po.
vinë ca student mbas 3 vitesh, mbas 4 vitesh kur ju sjeni. Dhe njerëzit dhe studentët nga, nga përvoja këshu bën kurioz javët e para. Kërkojnë në pritë sociale, me emrat, me hashtagje, me fjalë kyçe, edhe gjejnë një episod. Okay? 2 episode, 3 episode, dhe dëgjojnë çfarë ka ndodhë tu para 3-4 vitesh. Dhe kështu lërë gjurme të shkuarën. Profesor, pa mund... Dhe më falë tani. Yes, yes. Sa të mbaroj. Dhe për të ardhmen, mbaj e mend pyetjet, dhe për të ardhmen, praktikisht ju keni mësuar të bëni një gjë. Për shembull, nëse ju kush ju pyet dikush, çfarë mund të bëni ju përveç aty që keni bën shkollë, po ja ne dim bëjmë një podcast. Gjë që është në trend për momentin. Po. Pra, kështu i futet njeriu përjetësisë. Profesor, pa mendoni që nesër pas nesër kur podcasti nuk do të moderohet më nga unë, por mund të jetë dikush tjetër ose ndoshta edhe nuk vazhdohet më, sepse s'do ketë më interes. A mendon që nesër pas nesër pedagogët në orë leksionesh apo edhe në orë seminarësh mund të na e transferojnë gjithë të punë që kemi bërë tek studentët e rinj në kuptim të mirë, jo që të bazohen leksionet tek ne. Nuk të kupton. Ti je shpes. Për shembull një bisedë tu me mua, një bisedë me një profesor, një bisedë me Zyshanën për shembull. Ose tregojnë se çfarë punë kanë bërë studentët më parë. E kuptoj shumë mirë. Unë i pari, për shembull, mund ta sugjeroj. Okej, okay, nuk ka asnjë gjë të keqe. Të sugjeroj do të çosh një link në Classroom. Dhe është gjëja më normale në botë. Okej. Okay? Shiko, pastaj kjo varet se si do shkoj. Nëse kjo gjë do bëhet sa më e rëndësishme të bëhet, aq më e rëndësishme mund të bëhet për tu transmetuar të tjerët. Pra, nuk e di, unë them që kështu mund të bëhet, pra mund duhet në patjetër të vazhdohet. Për shembull, duhet të vazhdohet edhe nëse bëhen 2-3 podcaste të tjera nga të tjerë. Jo në një situatë kur jeni vetëm. Atë pastaj do ndjej shumë konkurrencën. Kështu që nuk e di, pastaj ju i dini punët tuaja, domethënë angazhimet e ato gjërat. Po ju sugjeroj, sa të jeni këtu, mund ta mbani. Nëse s'jeni këtu, mund ta vazhdoni ku jeni. Domethënë kjo ju e dini që kjo punë është remote, domethënë thjesht regjistro. Po. Zaten e keni dhe vetëm me zë, nuk është se do një shumë infrastrukturë, se po ta kesh dhe video është me ndërlikuar, shumë me ndërlikuar. Po, për momentin e keni kështu si që keni dhe me sa shofë nuk po shkon keq. Është okay. Këndshëm. Qëfar i sugjeroj tani? Pa, Themi, pa. Të pris një piesë për rritë sociale, piesë të shkurtra, të i pris një, si kam parë, keni vetëm atë trailerin dhe pastaj në YouTube. Të pris një pjesë të shkurtra, të gjeni shu njerës që, jo që kanë qëfar thonë, po që ka një histori këshu, nuk po them dramatike, të veçantë, histori të veçantë, dhe, si shtë kam thëmë disa herë, të themi dhe publikisht, të rëmosh të njerëzit, me delikatesë, sigurisht. Si urith, si ketër, ku dhjumë se qëfarë. Okay. Të falenderoj shumë për bisedën kaq të këndshme dhe me të vërtet kemi bërë një bisedë shumë të lezeshme që ndoshta audienca nuk e kupton, po ne kemi biseduar edhe para podcastit dhe veç pas nuk do bisedojmë se do ikim. Po do ikim me të vërtet se faqe shumë vonë dhe jemi shumë të lodhur. Ky është episodi fundit për sezonin e parë miq dhe audienca ime preferuar. Do më thonë jam i fundit në sezon. Wow. Po, mbyllja, e dini përse, profesor? Sepse ju jeni personi i cili na ndihmoi me pjesën e podcastit. Wow. Kemi qenë pas klientave me ne çdo gjirimesh dhe keni qenë aty për të na ndihmuar si me vokalit e zërit edhe. Ju përgëzoj për gjithë punën, për bisedën, për Majlindën që s'ja përmendim në podcast. Në fund. Dhe çunat vajzat që janë pjesë të grupit. Dhe uroj më të mirat. Më të mirat dhe sigurisht uroj këmbngulje. Kjo është gjëja që Chelsea që i çel dyert. Shumë faleminderit. Dhe të dashur miq, shihemi në sezonin e ardhshëm. Ndoshta për temën nuk e dim se si do jetë, por nëse keni sugjerime, na e dërgoni tek Studentët pa filtre. Ne kemi Instagram, por dhe TikTok na ndiqni aty. Majlinda, shumë faleminderit për gjithë të punë të palotshme. Ndoshta e lotshme, por gjithsesi e bën për not.
Shihemi në sezonin e ardhshëm, miq, ndjesëm shumë lodhur dhe bye.